Policia franceze ka njësur një jetim për të zbuluar se si një stacion televiziva rritit të transmiton të registrimin e bisedimeve mes vrasësit islamik Mohamed Mera dhe policis. Dialogu i registruar që operacionit e forcave speciale në Toulouse, ku Mera mbeti i vraru, transmitua nga kanali të fënjit ditën e djelë. Ta, të afërm të me radh përmes përfaqësuesve të tyre ligjor u shprehën të irrituar për faktin se bisedimet u transmetuan. Me radh 23 vjeç vrau tre ushtar francezë dhe katër hebrej në sulme të ndryshme të kryera në muajin mars që tronditën gjithë Francën. Ai u qellua për vdekje pas një operacioni blitz që kulmoi pas 32 orë bisedimesh me policinë në një apartament në jug perëndim të Tuluzës. Ministri i Brendshëm francez Manuel Valls dënoi vendimin e TF1 për të transmetuar pjesë të negociatave Duke thënë se ky veprim tregon mungesë respekti për të afërmit e viktimave, gjithashtu ai shpreu keqardhjen e, e tij për faktin se transmetimi u bën në një kohë kur procedurat gjyqësore lidhur me çështjen janë ende në vazhdim.